Tallavaja do të shkojë në Eurovision. Robert Aliaj sulmon Ronela Hajatin. Artisti i mirënjohur Robert Aliaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se është një nga kritikët e festivalit të këngës, i cili është i pakënaqur nga vendimi i fituesës së çmimit të parë. Gjatë një interviste ai shprehu opinionin e tij lidhur me përfaqësimin e Shqipërisë në Eurovision 2022 me këngën e Ronel Hajatit. Ai u shpreh se ndjente keqardhje që muzika Tallava do të shkojë në Eurosong, duke referuar këngës Sekret. Sipas tij, ne jemi një model shoqëror që s'do na sundoj kurr. Më vjen shumë keq që Tallavaja do të shkojë në Eurovision. Jo se unë për Eurovision kam ndonjë respekt, pasi unë e shikoj si një festival jo të arrir, një festival kot. Jemi model shoqëror që nuk ka për të sunduar ndonjëherë, është shprehur ai.